Sipas zyrtarëve të Bankës Botërore, përgatitjet si për projektin teknik ashtu edhe për studimin mjedisor janë në fazat avancuara, ndonë se ende në nivel konsulentësh. Projekti drejtohet nga Kompania Hidroenergjetike Macedonisë, Elem. Banka Botërore thotë se do të merren të gjitha masat që nëse projekti realizohet, të respektojnë standardet më të larta mjedisore në përputhje me politikat e Bankës Botërore dhe të Bashkimit Evropian. Pasi të merret propozimi i konsulentëve për projektin përfundimtar, ai do të rishikohet nga Kompania Hidroenergjetike, nga një panel ekspertësh të pavarur dhe nga Banka Botërore. Më pas, projekti do t'i nënshtrohet një diskutimi publik. Ky diskutim sipas zyrtarëve të bankës do t'u shtohet konsultimeve që janë duke u kryer aktualisht me komunitetet e prekura në Maqedoni si pjesë e punës përgatitore. Përsa i përket shqetësimeve në Shqipëri lidhur me devijimin e lumit Radika dhe ndikimin në kaskadën e Drinit, zyrtarët e Bankës Botërore thonë se në bazë të informacionit që kanë ata, Shqipëria dhe Maqedonia kanë një marrëveshje për administrimin e ujërave, në bazë të së cilës Shqipëria ka rënë dakord që Maqedonia mund të devijojë një sasi ujërash deri në 8 metra kub për sekond nga lumi Radika për në lumin Vardar dhe sipas bankës ndonë se projekti nuk është finalizuar, me ato që dihen deri tani, devijimi do të jetë shumë më i ulët se kaq. Banka Botërore thot se gjatë viteve të kaluara ajo ka marrë kontakte me banorët e Dibrës rreth hidrocentralit të fushës së Lukovës, do të vazhdoj të bëjë të njëjtën gjë edhe në të ardhmen. Për momentin, Banka Botërore ka ofruar 3 milion dollar për studimet teknike, mjedisore dhe sociale të projektit. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.